Dy parqe fotovoltaike do të ndërtohen së shpejti në qarkun e Korçës, duke sjell një sër benefitesh për qytetarët, si dhe duke hapur vende të shumta pune. Ky është një investim privat i cili do të kap një vlerë prej gati 30 milion euro, por gjatë periudhës së ndërtimit do të siguroj mjaft vende pune, si dhe gjatë funksionimit të tij. Dy parqet fotovoltaike, të cilat do të ndërtohen në hyrjet qytetit e Ersekës, kanë marrë tashmë miratimin e qeverisë shqiptare, e cila një ditë më parë ka nxjerr VKM-n për këtë investim. Për ndërtimin e dy parqeve me kapacitet total 40 megawatt do të duhet një periudhë 2 vjeçare, gjatë së cilës kompania private do të punsoj rreth 150 persona, veçanërisht nga fshati Starje, nga qyteti Ersekës, por edhe nga Korça. Gjithashtu ky investim në Ersek do të rritë edhe kërkesën për strehim, ushqim dhe shërbime të tjera, çka është në interes të bizneseve në këtë qytet. Sipas burimeve nga firma e cila do të kryejë investimin, edhe gjatë periudhës së funksionimit të dy parqeve fotovoltaike, e cila shkon në 49 vite, do të jenë 60 personat punësuar në këto centrale, ndërkohë edhe shteti shqiptar do të përfitojë çdo vit 2% të energjisë së prodhuar, e cila do të paguhet kesh në arkën e shtetit ose në formë energjie në rjetë.